Mirë, kthehemi në studio, mbetemi tek zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara. Do të diskutojmë në një panel të ndarë në studio dhe online. Në studio është bashkuar me ne Redion Qirjazi, që është ekspert i sigurisë. Redion, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi të bisedojmë. Kënaqësi ime. Ndërkohë, ndihni drejt për drejt me Skype nga Shtetet e Bashkuara, kemi edhe gazetarin Robert Papa. Robert, shumë faleminderit, kënaqësi të bisedojmë. Kënaqësi, edhe pse jam pa gjumë. Robert, unë po nis me ju, duke qenë se jeni më afër atmosferës zgjedhore atje, çfarë po ndodh, çfarë po diskutohet në media dhe në sferën publike në këto orë pas, po themi, konfirmimit të Donald Trump si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara? Në New York është një ditë e qetë. Trump ka bërë një revolucion. Për shembull, Manhattan dy herë të fundit ka marrë vetëm 4%, këtë radh ka marrë 20%. New Yorku që në kone Reaganit nuk është këthyër do të shteti kuqë për blu, është mundur vetëm me 11.4%. Kjo është një fitore e madhe, që ka do të në japë edhe disa postëm shumë në Kongres. Është historike, këthimi i Zotit Trump ka ndodhur me Grover Cleveland, dhe natë ko Amerika ka qënë thuajse në këto kushte. Edhe presidentit të cilit a i mori zgjedhën Harding ka qenë pa i dështuar se Zoti Biden. Tashmë Trump, edhe nga fjalimi që pati mbrëm, është më i matur, është më vizionar, dhe nuk ka bi, e them, është i vetmi që mundi mafja në Sorosit. Gjithë botën i kishtë të gjithë kundra, median që i thoshtë shpesh armiku popullit dhe këta e thoni që po e thotë si Stalini, kishtë të drejtë, sepse media e majtë radikale e korporatave realisht është e korruptuar. Vetëm Fox News dhe Newsmax ka qenë mbështetje ti, dhe disa operacionet të pavarura lajmesh, si nga Bill O'Reilly, Tucker Carlson, apo Maggie Callen. Kablorët kanë filluar të bien, CNN-i u detyruat shkonte në qendër, sepse shikueshmëria e CNN-it është më pak se Nickelodeon, kanal fëmijësh. Mua më vjen mirë se nga emisioni im u deklarova duke parashikuar fitues Zotin Trump, bas konsultimit me një emër të madh si Bill O'Reilly, pa diskutim, të cilin e kam pasur ekskluzive. Konsultuar me Bill O'Reilly? E kam pasur ekskluzive Bill O'Reilly dhe më cënënjet e kanali ku jam jatashuar, dy herë, edhe mbrëm. Dhe ajo që më tha Bill O'Reilly dhe që u vërtetua, Paul i sakt është vetëm Atlas, me qëndër në Brazil, Paul që gjeti zgjedit 4 vitë më parë në mërë të sakt. Mund t'ja o përsëris, Atlas thoshte se do t'jetë 3% në votë kombëtare, ndodhi, dhe të kështetë betejat, Atlas i jepte parashikimin që Zoti Trump fitonte në të gjithë vendet, që nga North Carolina 3.4 më shumë, në Georgia 2.5 si shëndodhi, në Arizona 6.5 po ndodhë, Nevada 5.5, në Wisconsin ishte 1% ashtu po ndodhë, në Michigan 1.5, Pennsylvania 1.8. Është me të vërtet e vështirë që të gjeshë eksaktësisht si e ka gjetur ky poll. Pollet e tjera përsëri gabuan, sepse e kam thënë dhe në vendet tjera s'do të përsëris veten. Pollet e NBC, CBS, NBC, në qoftë se tik tek sampli me 1000 vet, do të merrje në pyetje më shumë gra, fituese do dilte Kamala Harris, se dihet ajo që merr shumë nga grat. Koalicioni Trump këtë radhë mori 40% nga latinët, s'kishte ndodhur. 25% nga meshkujt afrikan-amerikan, nuk kishte ndodhur. Dhe tek meshkujt në përgjithësi nga mosha deri në moshën 30 vjeçare, Trump është fitues. Patë një koalicion me musliman arabët, në Manhattan këtë radhë hebrejt që nuk kanë votuar për të, çuditërisht kanë marrë mbi 100 sa mijë vota në bronz, pra u mor senati, mundet të marrë dhe kongresin, por nuk do të doja të ishte kaq shumë i pushtetshëm, sepse do të ketë mekanizmat e kontrollit dhe balancës. Mirë, marrim opinionin. Marim dhe opinionin e Redionit që ta bëjmë bisedën edhe më dinamike. Redion, çfarë të bëri përshtypje më së shumti? Ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte se si populli amerikan, do të thoja, e mbështet këtë frymën e rikthimit. Pra, mendoj që Trumpi me gjitha ato gjyqje që kishte patur, ishte si termi amerikan underdog në fillim, dhe më pas arriti që të ngrinte imazhin e tij gjithmonë edhe më shumë, dhe duke fokusuar tek tematikat të ndryshme të izolacionizmit, do të thoja,
Ndoshta kjo ai ka ditur se si të lexoj psiqikën, le të themi, të popullit amerikan që nuk kishte më nevojë për ato gjëra që i konsideroni si shpenzime të kota me luftra në Ukrainë apo me zgjerime në vende të tjera të botës dhe të fokusohesh më shumë në problematikat e brendshme. Prit një Amerikë më pak aktive në botë. Në qoftë se Trumpi do të bëjë atë që ka thënë që do të bëjë, për shembull, një të tërheqë mbështetjen ndaj Ukrainës, dy të tentojë të zgjidhë disa konflikte shpejt e shpejt. Tani unë nuk mendoj që do të zgjidhen, po të paktën do të ndalojë në konflikti, pra do të vendosen në një periudhë të ngrirë, le të themi, të konfliktit. Atëherë sigurisht që po, kjo pritet të ndodhë. Dhe Trumpi është president paqësor. Nuk është president i luftës, e ka provuar 4 vjet. Izolacionist e akuzojnë, nuk them pse, por shikon interesin amerikan. He's right, ka drejt. Po, ka drejt sepse inflacioni e la 1%, shkoi 9 dhe amerikanët treguan se këtë radhë kishim dy përplasje. Tradicionalistët, që përfaqësohet nga zoti Trump, që mbase nuk është aq konservator siç ka qenë McCain dhe Bush, por me vot doli në këtë grupim, dhe wokizmi i skajshëm. Po. Transgendrat e Sorosit është një betej e përbotshme për të. Por ajo, si shma tha dhe Bill O'Reilly, patriotët amerikane kanë dorë, ata votuan. Unë ndjeva këtë që New York, që New York është shtet blu, që në mëngjes, me flamuj Trump, që në Long Island nuk diskutohet, dhe një njëri që bën 900 mitingje, rally, e tha dhe dje që nuk i vjen keq, do kemi më. Që ditit me zgjuarësi të afrojnë dhe Elon Musk, funksionoj. Nga ana tjetër u morën këngëtare që nuk me Taylor Swift nuk mund të ndryshosh mendimin e amerikanëve. Dhe amerikanët nuk janë budallënj. Ky kom i madh, baza, ky është problemi me politikanët e tjerë, nuk njohin realitetin. Trumpi e ka këtë zgjuarësi. Unë kam mësuar një fakt tjetër dje. Trump ka lindur në Queens, është afër kishës ortodokse shqiptare. Ka pasur një Jimmy, 80 vjeç grek me origjinë që e ka mik dhe thotë që është mjeshtër në shah. Do me thënë, njëri që është mjeshtër në shah është njëri zgjuar. Okay. Dhe Trump e fut vetën një histori pa diskutim të në Ronald Reagan-i. A i që ditë në parë e ka të thjesht. Do të liroj gjitha urdhat e ekzekutiv të Bidenit që blokuan shmimin e naftës, e tha dhe vetë, drill baby drill, dhe indirekt do të fillon të bijen shmimet. Nuk mendoj se do të bijen gjithë shmimet. E kemi dhurat nga Bideni, rritën e siguracionet shtëpis, të makines, është vështirë të ulen, qeveria nuk ndërhyn dot. Por,